Mirëmëngjes të nderuar shikues, ja ku takuam këtu me dy doktoreshat tona, mikeshat e emisionit 7/5, doktoresha Anita Marku dhe doktoresha italiane Mitiana Lupano. Është gjithmonë kënaqësi që t'ju kemi në studion tonë, sepse gjithmonë marrim këshilla shumë të vlefshme për shëndetin, për organizmin. Prandaj edhe pyetja e parë që dua t'ju bëj është për çfarë do flasim sot? Atëherë sot do flasim për kolitin. Çfarë është koliti, cilat janë shenjat që na bëjnë të kuptojmë që kemi kolitin, cilat janë ushqimet që e shkaktojnë kolitin, edhe si mund ta përmirësojmë për t'u ndjerë mirë. Edhe pse është një ndër ato probleme që shumë persona vuajnë edhe nuk e kuptojnë që kanë kolitin. Dëgjojmë shpesh që flitet për kolitin, por realisht dua të di çfarë është koliti. Po. Allora, le prime parole erano che è sempre un piacere averli in studio con noi per partire la giornata. Grazie. Oggi parleremo di colite e vogliamo sapere che cos'è la colite. Allora, la colite è un'infiammazione del colon. Coliti është një infiammacion I zorrës së trash. Il colon è un tratto dell'intestino. Do me thënë, kolon është një pjesë e jashtëshitjes e zorrës së trash. La colite si manifesta con gonfiore alla pancia, a volte anche un dolore e alterazione del transito intestinale. Atëherë koliti shfaqet në disa mënyra. Për shembull është me fryrje të pjesës së barkut, ose komplet pjesën e barkut, ose në pjesë domethënë të ndryshme të barkut, me dhimbje edhe, dhe shumë herë edhe me probleme në rrugët e jashtëshitjes. E la colite si divide in colite acuta e colite cronica. Atëherë ndahet në dy pjesë, në kolit akut dhe në kolit kronik. Indipendentemente dalla causa, nella colite acuta si fa un trattamento sia alimentare che medicale, nella colite cronica invece prevalentemente è l'intervento alimentare che porta alla risoluzione. Atëherë, në qoftë se është akut, mund të ndërhyjet ndaç në mënyrën e të ushqyerit, ndaç me mënyra të tjera, ndërsa kur është kronik, mënyra e ushqyerit është kryesorja për ta përmirësuar. Molte persone, la maggior parte delle persone soffrono di colite cronica ed è un disagio abbastanza importante, soprattutto se si lavora, se si ha a che fare col pubblico, ma in generale insomma porta gonfiore, dolore, insomma è un problema fastidioso. Shumë persona, domethënë në jetën e përditshme vuajnë nga koliti, edhe është një problem që jep shumë me si mund ta them, domethënë krijon vështirësi për të përballuar ditën, edhe pse e ndjen shumë fryrjen e barkut, ndjen këto dhimbjet, ndjen pjesën që nuk e shkuar, domethënë nuk e dal jashtë në mënyrë të rregullt, dhe këto nuk të bëjnë që ti ta përballosh ditën ashtu siç duhet, ndaç për të patur energjinë, ndaç për të dhënë maksimumin në jetën e përditshme, ndaç për shembull po flasim edhe për nënat që kanë edhe jetën e përditshme familjare ose me fëmijë, krijon shumë probleme. Por çfarë shkakton kolitin? Ka disa ushqime, është një smundje genetike, duam dim pak më shumë për këtë pjesën. Koliti nuk hyn tek smundjet gjenetike, por do pyesim doktoreshën tani cilat janë ato ushqime që e shkaktojnë. Allora, la domanda era che se è una cosa genetica oppure se è una cosa causata dai alimenti, dalle cause diverse. Le ho detto non è una malattia genetica, però si può causare dai alimenti. Quali sono gli alimenti che causano la colite? Allora, tutti quegli alimenti che sono legati a sostanze grasse o a irritanti per l'intestino, quindi determinate spezie, come anche i nervini, caffè, tè, tutte le sostanze che generalmente sono irritanti per il colon. Atëherë, kolitin e shkaktojnë shumë substanca që kanë, domethënë ato ushqime që kanë shumë yndyrë, dhe të gjitha ato ushqime që janë shumë pikante. Domethënë mund të jenë si ato që janë djegse, për shembull aroma të ndryshme, erza të ndryshme, speci kuçka, piperi, të gjitha këto që flasim, ose edhe për shembull kafja, janë disa tizana të ndryshme, disa çajra të ndryshme, që duke qenë se janë pikante, shkojnë dhe e ngacmojnë. Dhe acarojnë akoma më shumë situatën. Dhe krijojnë. E krijojnë dhe acarojnë. Anche un'alimentazione povera di fibre provoca un'alterazione della flora batterica intestinale, di conseguenza questa poi provoca una colite con
un'alterazione di stitichezza alternata a diarrea. Edhe një mënyrë të ushqyerit në mënyrë të gabuar që mungojnë për shembull fibrat i krijon probleme sepse duke bllokuar jashtëshitjen, atëherë krijohet problemi edhe me pjesën e dhimbjeve ose të fryrjeve. Të fryrjeve, po. Gjithë personat që vuajnë nga koliti, por jo vetëm, si mund ta trajtojnë? Si mund të kenë një shëndet zorostrash akoma më të mirë? Le persone che soffrono di colite, come fanno a curarlo e come fanno ad avere di essere in piena salute per non soffrire dalla colite? Allora, il processo di guarigione da una colite cronica è un processo abbastanza lento, anche se i primi risultati li abbiamo proprio nel cambiamento di un regime alimentare. Atëherë kur është kronik, pjesa e kolitit, fillon, domethënë nga dalë duhet më shumë kohë, por fillojmë që të shikojmë shenjat e para që në përmirësimin e mënyrës së të ngrënit, domethënë se si ushqehemi, atëherë fillon dhe kupton që ditët e para që ndihesh më mirë. Non esiste quindi la bacchetta magica, ma un accompagnare il paziente step by step, passo dopo passo, a una corretta alimentazione con l'incremento di supplementi per ritrovare l'equilibrio. Atëherë nuk ekziston një baketë magjike për këtë pjesë, por normalisht duhet të ndiqet pacienti në çdo moment që edhe me mënyrën e të ushqyerit, po edhe me suplementët. Sepse nëse ti bën diçka vetë, edhe ecën se thua, unë ndjeva më mirë tani edhe e bllokon aty, janë gjithmonë ato që flasim. Duhet ndjekur çdo gjë në mënyrë të rregullt dhe duhet ndjekur gjithmonë nga një profesionist i Zotit. Koliti dhe testi. Si mund ta përmirësojmë kolitin nëpërmjet testit që bëjmë në klinikën tuaj? Come possiamo migliorare la colite tramite il nostro test? Come dicevo prima, la colite è fortemente influenzata dall'alimentazione, per cui il test ci rivela quali sono gli alimenti che a quella specifica persona servono per ritrovare l'equilibrio del colon e di conseguenza poi noi con tutta l'equipe di medici siamo in grado di dare un percorso che porta piano piano all'equilibrio e allo stato di salute del colon. Atëherë, testi jon nxjerr të gjitha llojet e ushqimeve që i shkaktojnë kolitin atij personi, sepse është gjithmonë e personalizuar, është i ndryshëm nga një person te tjetri. Kjo është shumë e rëndësishme. Unë e theksoj gjithmonë për ta kuptuar secili, sepse ekziston edhe një ide që e bëre ti, nuk ndjeve më mirë, atëherë më thuaj mua çfarë përdor dhe ta përdor. Jo, është komplet e gabuar, sepse krijon probleme të tjera. Atëherë ajo që mua më krijon kolitin, nuk ta krijon ty kolitin, sepse është gjithçka në këtë moment që mua më organizmin tim në atë moment testi për problemet që kam unë. Kështu që duhet të ndjekur e para ushqimet që ja krijojnë, ushqimet që nuk ja krijojnë, domethënë që e përmirësojnë, dhe ndiqet nga ekipi ynë gjatë gjithë kohës që edhe të ndiqet në mënyrë të rregullt se si dhe ti marri, ti konsumoj ato lloj ushqimesh që ja krijojnë për ta përmirësuar dhe suplementët. Nuk është thjesht testi për ta bërë. Testin e bëjnë shumë. E rëndësishme në këto raste është çfarë lloj testi bëhet, si bëhet edhe si ndiqet personi. Dhe ekipi ynë komplet, domethënë që i përbër si nga doktorët italian, si nga doktorë shqiptar, edhe unë me gjithë ekipin, me të dy ekipet bashk, jemi gjithmonë në dispozicion që personat ta bëjnë testin, të marrin përgjigjen e duhur dhe të ndjekin, domethënë çdo lloj këshille, sepse ne jemi në dispozicion në çdo lloj momenti. Është gabim të vazhdohet, domethënë vetë pa personat e duhur që duhet i ndjekin. Njerëzit duhet ta kuptojnë një herë përfundimisht që çdo gjë është personalizuar. Çdo gjë e personalizuar edhe mënyra se si ndiqet. Domethënë, abandonimi në momentin që ti merr një përgjigje dhe një person ja jep përpara dhe i thua që ndiqe, nuk mund të ketë kurrë rezultat. Kjo është një gjë reale, po unë flas këtu, domethënë e para për këtë sepse është kryesorja dhe ka lidhje me shëndetin dhe krijohen probleme të tjera. Ti besojnë njerëzve të duhur për t'i ndjekur. Shumë e rëndësishme edhe kjo. Shëndeti është gjëja më e rëndësishme që ne kemi. Nisemi shumë nga arsye të ndryshme, por në fakt kuptojmë në fund fare që pa shëndetin nuk mund të përballojmë asgjë. Me një shëndetin i kemi të gjitha. Mund të punojmë, mund të fitojmë, mund të arrijmë të bëjmë gjithçka, kemi jetën.
Ndërsa kur s'ke shëndetin, në fund fare si i Zotit të bësh më asnjë gjë. Dhe nuk mund t'jesh eficient në asnjë fushë tjetër. Absolutisht. Anita, si mund t'i kontaktojnë të gjithë ata që duan të zbulojnë më shumë rreth organizmit të tyre, por që kanë edhe probleme me kolitin? Atëherë të gjithë personat që janë të interesuar për të ndjekur nga ekipi jonë, ndaq për testin, ndaq për këshillat, domethënë që i intereson për probleme të ndryshme, ne mund të na gjejnë në faqen tonë të Facebookut dhe të Instagramit, Intoleranca ushqimore në ADN, janë faqet tona. Numri i telefonit është 069 63 75 822, plus dhe numrat e tjerë që janë tek faqet tona, janë të gjithë në dispozicion për t'ju përgjigjur personave dhe për të marrë edhe ata që e kanë bërë testin, për çfarë do lloj këshille që kanë nevojë edhe e dinë sepse i thuhet gjatë gjithë kohës, dhe për të gjithë personat e tjerë që duan ta bëjnë për të marrë informacion, si për testin ton, si funksionon, konsultat që bëhen, çfarë do lloj gjëje mund të na gjejnë në çdo moment. Është gjithmonë kënaqësi t'i ndajmë mëngjeset bashkë, sepse sa herë bëhemi bashkë mësojmë diçka të re për shëndetin. Prandaj ju falenderoj që ishit sot me mua në studio. Edhe ne të falenderojmë. Të gjithë ju që doni të kontaktoni doktoreshat, siç e dëgjuat edhe pak më parë, mjafton të telefononi në numrin e telefonit të shënuar poshtë ekranit. Bashkë mirupafshim herën tjetër. Mirupafshim.